Jemi rikthyer sërish në Euronews Weekend dhe do të flasim tani për një problem shqetësues, për rënien e popullsisë në disa qytete kryesore të Shqipërisë dhe kryesisht në qytetet e jugut vihet re një rënie më e lartë e popullsisë. Në 12 qarqet e Shqipërisë, rënia e popullsisë dhe rënia e lindjeve ka qenë drastike nga viti 2011 deri në vitin 2022. Qarku më i indikuar është ai Gjirokastrës me numrin më të ulët të lindjeve gjatë vitit që lan pas, duke bërë që të ketë edhe popullsinë më të plakur. Korça vjen pas Gjirokastrës me një rënje të numrit të lindjeve pasuar nga fieri. Problematike situata është me lindshmërinë është edhe në Berat dhe Vlorë, ndërkohë që një situatë e përmirësuar paraqitet në Tiranë, Durrës, Kukës dhe Lezhë. Por për të analizuar arsyet e këtij fenomeni do të zhvillojmë një bisedë tani me profesor Gëzim Tushin, sociolog dhe Bledi Ahmetin, specialist i shëndetit publik në Gjirokastër. Profesor, përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit. Bledi Ahmeti, ju përshëndes. Faleminderit që u bët pjesë e kësaj bisede. Shëndetë dhe juve. Duhet ta nis me zotin Ahmeti, meqense Gjirokastra ishte qyteti më i prekur për shkak të rënjes së lindjeve. Si ka variuar ndër vite, zotë Ahmeti, rënja e numrit të lindjeve në qytetin e Gjirokastrës? Atëre, kjo është një lloj problematike, le të themi që është mbar globale, domethënë ulja e numrit të lindshmërisë, por gjithsesi edhe në Gjirokastër kjo është reflektuar. Është reflektuar për disa arsye, sepse Gjirokastra është rreth kufitar dhe rrjedhimisht është edhe rreth emigrator. Emigracioni në Gjirokastër është në shkallë më të lartë duke pasur parasysh dhe numërin e popullatës. Duke qenë se lëvizjet demografike të popullatës, qoftë ato lëvizjet migratore brenda vendit apo qoftë lëvizjet emigratore jashtë vendit, ka qenë në përfjestime të mëdha, atëherë kjo është reflektuar edhe në numërin e lindshmërisë, sepse duhet të dimë që mosha, le të themi, aktive e për punë, është edhe mosha që, le të themi, është mosha që janë të rinjt, janë, le të themi, burrat, gratë, të cilët duhet krijojnë familje, duhet të lindin dhe normalisht për shkak të lëvizjeve demografike që unë sapo përmenda, domethënë, kanë bërë të mundur domethënë që kjo domethënë të reflektohet edhe te ulja e numrit të lindshmërisë. Zotja Media, kemi shifra se sa si kanë variuar lindjet në qarkun e Gjirokastrës vitin e fundit por edhe vitet e kaluara? Shikoj, në qoftë se do bëja një logjik shifrash, le të themi në vitin 2018 kemi pasur 395 lindje dhe ndërkohë tani në vitin 2022 do të kemi 285. Do normalisht që në këtë ulje të numrit të lindshmërisë ka ndikuar sigurisht edhe pandemia e COVID-19, por do desha të shtoj edhe diçka është edhe stili modern i jetesës, domethënë që ka prekur edhe vendin tonë, edhe rrethin tonë, të cilat ndikojnë, le të themi, maksimalisht në uljen e numrit të lindshmërisë. Në qoftë se do më lejoni ta detajoja, domethënë këtë gjë, unë mund të thosha domethënë që është rritur mosha e martesës, le të themi, ose është rritur mosha e lindjes së parë. Sigurisht problematika të tjera, domethënë janë problematika që i përkasin qoftë sferës biologjike, po qoftë edhe sferës sociale, domethënë duke filluar që nga rritja e numrit edhe numrit të divorceve, apo familja një bërthamore, do më dhe në kur një qift lind vetëm një fëmi, kur normalisht për të rinovuar, do më dhe në familja, ose për të rifreskuar, le të themi, prindrit e originës të partë një grua, duhet të ketë një indeks fertiliteti diku të 2.1, që normalisht sot është diku poshtë 1.5-ës në djenin time. Ja, të pyesim edhe zotin Tushi për këto shifra. Profesor, në vitin 2018 ka qënë 395 lindje të reja, në vitin 2022 285, pra në një kohë ka qënë të shkurtër për një qark të vogël si Gjirokastra, 100 lindje më pak. Është shqetësuese për ju kjo shifër? Po, në qoftë se problemin e rënjes së lindshmërisë, që do të thotë reciprokisht plakjen e popullsisë, prishjen e balancave demografike midis popullsisë së re dhe popullsisë së plakur në këtë vend, do ta shikojmë në mënyrë komplekse dhe jo në mënyrë të njëanshme, pra nuk është fjala këtu për të bërë një numërim statistikor të numrit të lindjeve, po kjo është një tregus sintetik dhe sinkretik që reflekton shumë aspektet të tjera që kanë të bëjnë me problemet jo vetëm të natalitetit, por dhe që kanë të bëjnë me tregun e punës, kanë të bëjnë me moshën mesatare të popullsisë e tjera e tjera. Sigurisht, ndodhë në Shqipëri, ka vite që pjesa e jugut po shfaqet me një natalitet më të ullur në krahasim me zonat e veriut, zona e Kuksit, Dimbra, këto kanë pasur edhe në vitet e tjera. Kjo tregon që familja tradicionale andej vazhdon të funksionojë më fort,
familia me shumë fëmijë, familia që i do fëmijët, jo se në jug nuk i duan fëmijët, edhe atje i duan fëmijët. Shoqëria shqiptare nuk është shoqëri antifëmijë. Problemi është ka ca arsye. Zotnia nga Ameti përmend disa prej tyre, domethënë përveç shkaqeve kontekstuale të gjirokastrës, ai u përpoj të bënd edhe një shqitim më të përgjithshëm të arsyeve sociale, social-ekonomike dhe kulturore pa dyshim që kanë të bëjnë me rënje në numrit popullsisë. Dhe unë mendoj që duhet të rendisim disa nga shkaqet në mënyrë që të gjejmë pastaj disa nga shkaqet kryesore, profesor, për ju. Një nga shkaqet kryesore është që shoqëria shqiptare, familja shqiptare kaloi nga periudha tradicionale, nga familja me shumë fëmijë. Mos harroni që në vitet 60 ne kemi pasur 6 fëmijë për grua. Dhe tani për ta korrigjuar pak zotin Ahmeti, kemi rënë në 1.3 fëmijë për grua. Pra, nëse do të na duhet që për të mbajtur popullsinë stabil do të duheshin 2.1 fëmijë për grua, ne kemi më pak se 1.3, pra do të thotë që kemi një riprodhim negativ. Do të thotë që lindin më pak se sa vdesin nga popullsia. Kjo është një arsye. E para, rritja e jetëgjatësisë së të moshuarve është një arsye. Dytë, natyrisht niveli i emancipimit kulturor të femrave të sotshme dhe dalja e prioriteteve të reja, si kurse është karriera, suksesi, paraja, po edhe kënaqësitë e jetës bëjnë që të sjellin fëmijën në mënyrë të planifikuar. E katërta, nuk kemi më, janë paksuar të themi lindjet aksidentale, sepse zhvillimi kontracepcionit dhe rritja e kulturës së seksualitetit ka bërë që njerëzit ta kontrollojnë seksualitetin riprodhues. Pra të sjellin fëmijë, sepse në fund fundit çështja se sa fëmijë do sjellësh në jetë dhe kur do i sjellës ata është një çështje private, është një vendim që e merr çifti vet dhe kjo ka bërë që siç e shikoni të kemi arritur tek ajo që tha pak më parë zoti Ahmeti tek martesa me një fëmijë. Unë i quaj ta, i quaj sociologët, fëmijë trofe. Domethënë vetëm një fëmijë dhe ky tamam si trofe. Domethënë është një arritje shumë e madhe dhe gjithë investimet bëhen për të. Ndërkaq, rritja e numrit të divorceve është padyshim një nga faktorët. Kemi arritur 25-30% divorcet. Sa më shumë çifte të divorcohen, aq më pak fëmijë do kemi. Rënja e numrit të martesave, shtimi i monofamiljeve, ka rënë 6.5% numri i martesave. Pra, të rinjt gjithnjë dhe më pak po i largohen institucionit martesës dhe kjo ka arsye. Dhe më në fund, pa diskutim është dhe faktori ekonomik, që është shumë i rëndësishëm, pa diskutim. Dhe i fundit fare, për nga radha, por jo i parëndësishëm, për nga rëndësia, është niveli jo i kënaqshëm i institucioneve të përkujdesit social. I përkujdesit është fjala për kopshte, për çerdhe, sepse keni parasysh që të sjellësh një fëmijë dhe të humbësh vendin e punës, nuk është kaq e thjeshtë. Pra në fund të fundit duhet të ndërtohen të gjitha institucionet më shumë për të pasur mundësi që njerëzit të sjellin fëmijë. Duhet një strukturë që ta ndihmojë prindin që të rrisë një fëmijë. Ta ndihmojë gruan në radhë të parë. Dhe në këtë kontekst ndotohet që mbështetja e familjes, mbështetja e grave dhe krijimi i institucioneve, përmirësimi i kushteve, mbështetja me donacione në Perëndim, në vendet e tjera ku kanë probleme me plakjen e popullsisë dhe me rënjen e natalitetit, ndërmarrin masa të tjera me bonuse për favorizimet. Edhe këtu janë ndërmarrë disa masa me bonuse, profesor, për fëmijën e parë, për fëmijën e dytë, për fëmijën e tretë deri në 1.200.000 lekë të vjetra. Mendoni që nuk është mjaftueshme kjo mbështetje? Jo, nuk është. Shikoni, ajo aspirin është një aspirin sociale shumë e vogël. Sigurisht nuk duhet mohuar vlera, në fund fundit 400.000, 800.000 dhe 1.200.000 për fëmijën suksesiv të parin, dytin dhe të tretë. Nuk mund të themi që është hiç. Po besoj duhet jemi të ndërgjeshëm, nuk mund të sjellësh ti një fëmijë në jetë se do marrësh 400.000 lekë, apo të dytë se do marrësh 800.000 lekë. Pra nuk është i pamjaftueshëm si motiv nxitës. Unë mendoj që ne kemi nevojë për disa masa të tjera të rëndësishme. E para njërë është që të përpiqemi ta demotivojmë emigracionin. Nuk jo ta ndalojmë, që të kuptohemi dhe të merremi vesh me shqiptarët dhe me tanishikuesit tuaj. Nuk ndalohet me emigracionin. Pra gjirokastritët kanë ikur, do ikin, është drejtë e tyre, në fund fundit çdo njeri ka të drejtë jetoj atje ku e gjen jetën e tij më të mirë etj etj. Pra jemi në një botë globale, jemi në një treg global dhe njerëzit do rendin pas tregut të punës. Por nëse do të marrim, sepse një pjesë e madhe njerëzve që ikin nga Shqipëria ose ikin për arsye ekonomike ose ikin për shkak cilësisë së jetës, të cilësisë së arsimit, të shëndetësisë etj etj. Pra që të demotivosh emigracionin do të thotë që ti krijosh kushte të rinjve tanë që qëndrojnë këtu dhe fëmijët ti prodhojnë në thonjza këtu në mënyrë që të jenë pjesë e kësaj shoqërie. Zotë Ahmeti, sa shqetësues është rënja e numrit të fëmijëve në gjirokastër? Sa ka ndikuar kjo, po themi, edhe në faktor të tjerë të jetës, në mbylljen e shkollave, kopshteve, çerdheve,
Domethën a ndihet që në Gjirokastër ka një mungesë të fëmijëve, të të rinjve, të brezit të ri? Po sigurisht kjo ndikon në shumë aspekte të jetës sonë, pak a shumë profesor Gëzimi e përmendi. Pra, është, le të themi, gjëja e parë që preket si fenomen është plagja e popullatës dhe rritja e moshës mesatare të popullatës. Profesor Gëzimi e përmendi me të drejtë atë gjë. Sigurisht edhe ajo që ju përmendni po ashtu, domethënë ulja e numrit të fëmijëve në shkolla është një fenomen prap fenomen shqetësues. Por unë do doja të fokusohesha në diçka tjetër, domethënë, në lidhje me mentalitetin që kemi, domethënë, në lidhje me krimin e familjes dhe martesën. Por rritës së vërtetës, domethënë, shumë gjëra nuk duhet ngatura, le të themi biologjia apo veçoritë antropologjike me aspektet sociale. Sigurisht që periudha më e mirë për një femër, domethënë që të krijojë fëmijë të shëndetshëm ose të lindë fëmijë të shëndetshëm është diku dekada e tretë, domethënë nga mosha mbi 25 vjeç maksimumi domethënë deri në 31-32 vjeç. Pastaj domethënë indeksi fertilitetit fillon edhe bie, domethënë. Por edhe lindja, duke shtuar këtu dhe lindjen me një fëmijë, shpesh lindje pas moshës 35 vjeç rezultojnë edhe lindje me problematika të tjera shëndetësore. Nuk e dini, në jenin djeni, do më thëmë, lindje pas moshës 35 vjeç, do më thëmë, shoqërojnë gjithmonë edhe me rritjen e problematikave shëndetësore, si që është autizmi apo sindroma Down, të cilat edhe këto janë problematika më vete, se ndoshta mund të lindësh një fëmijë pas moshës 35 vjeç. Por në qoftë se e lind me çrregullime të spektrit autik, domethënë sepse edhe hipotezat e reja sot qarkullohet mbi shkaqjet e autizmit të zhvillimit neurobiologjik në i fetusit. Sigurisht që një zhvillim neurobiologjik normal, do me thëmë që të zhvillohet në kondicionet sa më normale, duhet që dhe mosha e femrës, do me thëmë, e cila do bëhet nën, duhet jetë diku tek mosha, le të themi 25-30 dhe në 32 vjeç. Pastaj pak a shumë do me thëmë, flasim për problematikat të tjera të cilat ndikojnë maksimalisht. Ose le të themi lindja e fëmijëve me sindromën në Down, prapë dhe kjo është një lloj problematike sepse janë po them dy diagnoza të cilat kërkojnë le të themi investim prindëror gjatë gjithë jetës, kërkojnë kujdes social shëndetësor, por problematika më e madhe është që këta prindër kur do ikin nga kjo jetë, kush do kujdeset për këta fëmijë? Pra, po të shikojmë. Dalin ajo që tha profesor Gëzimi që nuk ka një strukturë shtetërore që ta mbështesë familjen për të rritur fëmijët, i mbështesë prindrit, nënën dhe babain për të rritur fëmijët. Jo vetëm një struktura shëndetësore, por duhet një struktura të specializuara. Ju do thoni se po të shikosh më lart pamësi çfarë mund të ndodhi në të ardhmen. Fenomeni që mund të ndodhi në të ardhmen mund të jetë vetmia. Domethënë, prindrit, po të shikosh sot, prindrit janë, domethënë pothuajse moshat 70 vjeç janë diku nëna dhe babai dhe prindrit e fëmijët janë të larguar, por kjo që do ndodhi edhe me brezat që do vinë mbrapa, domethënë. Po ja, do ta diskutojmë pak më vonë edhe me profesorin këtu, nëse na jep një shpjegim pak më të gjerë, por do doja të ndalem zoti Ameti te arsyet pse kemi një numër kaq të ulët lindjesh në Gjirokastër. Cilat janë sipas jush arsyet? Sepse të rinjt kanë emigruar apo se nuk është faktor kryesor emigracioni, por është ulja e numrit të fëmijëve për familje. Cilën do të rendisni ju si arsyen kryesore të uljes së lindshmërisë në Gjirokastër? Paka shumë unë thash, domethënë emigracioni është, le të themi, shkaku i parë, sepse një çift seksualisht aktiv është kryesorja, një çift seksualisht aktiv, nëse emigron do siguroj, le të themi, kushtet e jetesës dhe pastaj domethënë do krijoj familjen, do lindi fëmijët. Por të ikësh në moshën, le të themi, 25-30 vjeç deri në 40 vjeç të emigrosh, domethënë për të krijuar kushtet e tua ekonomike dhe pastaj të kujtohesh, domethënë të krijosh familje nga një domethënë kjo përgjigje. Kështu që duhet gjetur një zgjidhje, le të themi, një mes me art në kuptimin që secili nga ne duhet marrë në konsiderat gjitha faktorët, domethënë jetësor, ekonomik dhe social të cilët ndikojnë edhe në mirëqenien shëndetësore njëkohësisht. Paka shumë kjo lloj llogarie duhet bërë. Gjithsesi, edhe të drejtat seksuale dhe riprodhuese të njeriut, po kështu edhe të femrave, duke vendosur vetë ajo se sa fëmijë do lind ose ku do t'i lind. Pra, duhet marrë në konsiderat edhe ajo që quhet ora biologjike, domethënë se jo në çdo kohë ti mund të jesh fertile, domethënë ose mund të lindësh fëmijë të shëndetshëm, sa them tani. Kështu që edhe kjo duhet marrë në konsiderat. Sepse duke ndjekur karrierën, duke ndjekur profesionin, duke lënë
mangu, diçka, vetvetiu do arrish në tilla përfundime. Do doja që të diskutojmë ato çështje që ngritën bashkë edhe me profesor Gzimin. Profesor, 100 lindje më pak në 4 vite në një qarkë siç është Gjirokastra. A rrezikon që të shkojë Gjirokastra por dhe qarqe të tjera drejt asaj që tha Zoti Ahmeti, drejt vetmis, të kemi prindër të vetmuar, të moshuar të vetmuar, sepse nuk kanë fëmijë që të kujdesen apo nuk ka më brez të ri që të kujdeset për ta? Është e parashikuar që ky proces që është global dhe veçanërisht është europian do të shoqërohet me zgjerimin e vetmis. Studius të shjuar të situatave të tilla demografike, të themi po përmend vetëm Jacques Adalin, me që shqiptarët e njohin se është një personalitet i shjuar, e ka parashikuar që vetmia do të jetë një fenomen që do të vijë duke u zgjeruar për shkak të emigracionit, pra të largimit të brezit të ri, të rritjet të jetëgjatësisë së moshës, pra do të thotë shtimit të numrit të të moshuarve të cilët do mbeten të vetmuar, shtimit të njerëzve që nuk do martohen, që do të thotë që kemi një vetmi tjetër që do vi nga mungesa e martesës. Të gjitha këto janë do të ndikojnë pa diskutim në zgjerimin e vetmisë dhe në plakjen e popullsisë. Ritmet e plakjes së popullsisë shqiptare janë jashtëzakonisht të larta. Më lejoni ta theksoj. Ne akoma nuk kemi vendi më i plakur i Europës, kemi moshën mesatare 37-38 vjeç, po ka është Franca, është Gjermania që janë mbi 42, por me kujdes. Jemi ndër vendet që kemi ritmet më të larta të plakjes popullsisë në Europë. Janë këto republikat pribaltike, Letonia, Estonia, Lituania, Portugalia dhe ndonjë tjetër që s'po më kujtohet tani se kush është, që kanë ritme shumë të larta. Pra ne po plakemi me shpejtësi, që do të thotë që numri i lindjeve po vazhdon të rritet, jetëgjatësia e të moshuarve po vazhdon të shtohet dhe ky ekuacion do të sjellë pikërisht këto probleme. Pa problemi është kompleks, është biologjik që e përcaktoi kolegu, është edhe social. Pra janë të dy këto komplekse që ndikojnë në këtë. Sigurisht ne ka prognoza të frikshme, unë mase nuk do arrim deri aty që popullsia jon në vitin 2050 të bjerë tek 1.500.000. Po ama fakti që jemi rrudhur, fakti që deri tani kanë ikur 1.3 deri 1.5 milion njerëz nga Shqipëria dhe kanë ikur ata të moshës riprodhuese. Ky është problemi jashtëzakonisht i madh. Dhe unë them nga njëherë që po vazhduam kështu, do të thotë që atëre do jemi të detyruar që ta importojmë brezin e ri nga jashtë të thojza. Po. Dhe mos të duket hiç çudi që mund të ndodhë kjo gjë, si mund të importojmë brez të ri, profesor? Të marrim të vinë emigrant nga vende të tjera? Po. Në mënyrë krejt normale, siç dhe po vin, po të shikoni Tiranën tani, po ta shikoni Tiranën gjithmonë edhe më heterogjene po bëhet nga pikpamja popullsisë. Ja dhe sot kisha në pedonale në mëngjes duke pirë kafe me bashkëshorten time, aty kaluan të gjitha llojet të kombeve dhe të kombësive. Sigurisht, unë nuk jam ksenofob, absolutisht. Bota është e hapur dhe ata kanë të drejtë të vinë këtu, po neve na intereson. Shikoni, ne duhet jemi të shqetësuar, zakonisht njerëzit largohen nga vendi i tyre për dy arsye. O kur ka luftra, o kur ka fatkeqësi të mëdha natyrore. Asnjë nga këto nuk kemi ne. Asnjë nga këto nuk e kemi. Ne kemi problemin ekonomik. Shqiptarët largohen kryesisht për shkaqe ekonomike nga Shqipëria. Atëherë në qofse sipas asaj që ju e bëtë saktë diagnostën e shkaqeve të këtij fenomeni, e kuptojmë që është ekonomia e para, cilësia e shërbimeve mjekësore, e shërbimeve arsimore, e shërbimeve të tjera. Shqiptarët, një pjesë e atyre që largohen nga Shqipëria nuk janë më të varfër. Pra, çështja është që nuk po na ikin vetëm ata që janë pa punë, po na ikin shtresa e mesme. Njerëz janë, edhe ata kanë të drejtë ikin për karrierën, për suksesin, për paranë, po ikin ata dhe po krijojnë vakume. Pse po ikin? Ka prej tyre që rrokën e kanë konsistente. Se një intelektual, një mjek, një punojës i IT-s, i bankës, ka një rrokë që në Shqipëri është konsiderohet rrokë e mirë. Po jeta nuk është sasi, jeta është cilësi. Dhe një pjesë e tyre, po ti pyesësh, po ikin për të ardhmen e fëmijës, për suksesin e tyre, për faktin që këtu nuk funksionon siç duhet sistemi i garës, sistemi i meritës, sistemi i vlerave në këtë shoqëri. E të gjitha këto mund të ngjajë si faktor social, po në fund të fundit, në rezultantet të fundit, ato ndikojnë pikërisht tek nataliteti, tek rënja e rindshmërisë që ka arritur, thash, me 1.3 shqiptari është një popullsi që ka pasur krenari fëmijën. Mos harroni më një ndryshim i familjes që e theksoi Zoti Ahmeti, ta ashtu quajtur familja bërthamore. Pa diskutim, është familja moderne, është familja e kohës së sotshme, por është një familje që ka nevojë për fëmijët e saj, e për këta. Domethënë, në këtë kontekst, u them që ne kemi nevojë për një strategji kombëtare në këto momente. Dhe është interesant. E kam vënë re që titullarët e këtij vendi, ata që janë në bordin e shoqërisë, shikojnë mirë në anë të problemit.
pra për të justifikuar këtë situaton që jo po janë të drejtat e njeriut, jo po njeriu mund të shkojë ku të doj, bota është globale, tregu është i hapur, to ne s'mund t'i ndalojmë pa diskutim, kështu është. Po kjo është njëra anë e problemit që ndikon në anën negative demografike, sociale dhe ekonomike të shoqërisë shqiptare. Atëherë ata kthejmë syrin nga ana tjetër, të ndërtojmë një strategji që çfarë mund të bëjmë që të demotivojmë emigracionin. Çfarë mund të bëjmë që të ndihmojmë gratë që ato të sjellin fëmijën në jetë. Nëse do të bëhet kjo gjë, jo me letra, jo me fjalë, po me vepra, atëherë ka mundësi që ky proces të ndryshojë. Profesor, projeksionet për popullsinë nuk bëhen se un po bëj një krahasim afatshkurtër 4 vite, 5 vite, po projeksionet për popullsinë bëhen 50, 60, 100 vite. Nëse do të shohim ritmin me të cilin po bien lindjet në Shqipëri, ritmin me të cilin po largohen shqiptarët, çfarë do të ndodhë me shoqërinë shqiptare pas 100 vitesh? Shiko, unë është vështirë të bësh orakullin e Delfit edhe është vështirë njëkohësisht të bësh prognoza kaq shekullore, si thua. Është me risk të madh. Megjithatë, tendencat treguesit e tanishëm flasin për një proces që tregon që ky proces i emigracionit është eruptiv, është i pandalshëm, është i vazhdueshëm, po vazhdon në shifra goxhat larta. Nuk ka rëndësi pjesa politike, sa e thot opozita e sa e thot qeveria, apo sa e thot instati e sa e thon ata që si janë me instatin. E rëndësishme është ne këtë po e ndjejmë. Mjafton të bëni një vëzhgim empirik. Hajtë të dalim bashkë, shikoni sa na mungojnë fëmijët. Kemi pasur 1.450.000, 1.500.000 fëmijë në vitin 90. Kemi diku te 470, ndoshta afërsisht te 500.000 fëmijë. Pra kemi 1/3 e fëmijëve shkollor po flas, të fëmijëve të moshës shkollore. Kemi 1/3 në fëmijëve që kemi pasur. Kemi pasur 2.3 fëmijë për grua në 90 kur u ndryshua sistemi. Fillua pastaj nga 2.1, 1.7 etj. Dhe kemi arritur tek 1.3 dhe kam frikë se është më pak se 1.3. Që do thotë rënja është e frikshme. Kështu që pasojat do jenë, prandaj atë metaforën që thash pak përpara që do ta importojmë brezineri nga jashtë, mos ta marrim me shaka. Do ta importojmë nëse do të na duhet, se janë nevojat e zhvillimit, ne do kemi nevojë. Në fund të fundit, rritja e numrit të popullsisë së plakur po krijon probleme sociale shumë të mëdha. Mos harroni që sot sistemi pensioneve ka probleme shumë serioze. Që sot buxheti i shtetit për të mbajtur këtë skem që ka ofron më shumë se 500 milion dollar në vit, më shumë. Numri i moshuar po vetë 700.000, 690.000 po vetë 700.000. Raporti midis atyre që janë të punësuar, pra atyre që kontribuojnë me ata që përfitojnë po prishet, po vetë afërsisht 1:1, do thotë që skema e pensioneve do ketë probleme. Sistemi i sigurimeve shëndetësore do ketë probleme sepse mosha, sa më shumë të rritet mosha, aq më shumë rritet kosto e shërbimeve shëndetësore, sepse sa më shumë moshohet njeriu, aq më shumë i shtohen nevojat për shëndetësore, pra ka nevojë për shërbime, për spitale, për ilaçe e tjerë e tjerë. Pra gjërat po na ecin në kundër sens, kështu që kam përshtypjen, nuk është një gjë që nuk duhet vlerësuar si alarm. Pra do të thotë që ne kemi nevojë për dinamizmin e jetës dhe të popullsisë. Unë nuk po them ka teorira për shembull, po diun, në vendet ndryshme, unë nuk ka mendimtar që thon, ku diun, fitoret tona do vinë nga barku i grave tona. Domethënë na duhet të kemi sa më shumë kalaman, sa më shumë fëmijë. Po në fund të fundit është një gjë domosdoshme. Dhe unë mendoj që politikat në këtë vend, strategjitë që ndërtohen në këtë vend, duhet ta favorizojnë të krijojnë kushte seriozisht mbështetëse për gruan, seriozisht mbështetëse për familjen. Dhe më në fund, nëse duam ta përmirësojmë situatën demografike, investimet duhet bëhen për familjen. Familja duhet vënë në qendër të ciklonit të politikave sociale të shtetit, politikave sociale të gjithë faktorëve të tjerë, për të ndihmuar që të kemi një ri për të rritje të popullsisë. Zoti Ahmeti, ju e përmendët pak vetminë. Sa e ndjeni në Gjirokastër vetminë? Duke qenë se është pranë edhe me Greqinë, është prekur që në fillimet e veta nga emigracioni, po sa problem shqetësues është vetmia e të moshuarve në Gjirokastër? Po, vetmia e të moshuarve në Gjirokastër është problematike siç është në të gjitha qytetet e Shqipërisë apo në të gjitha vendet, domethënë njerëzit po jetojnë, domethënë po them dy pleq. Dhe nuk po them vetëm për qytetin, po them edhe për fshatrat, për rrethinat, për komunat. Po fshatrat janë akoma emigracioni, domethënë po të shikosh lëvizjet emigruese ose lëvizjet demografike, ndodhin nga fshati drejt qytetit, nga qyteti drejt metropolit apo drejt vendeve të zhvilluara europiane. Nuk diskutohet fare. Por
është ajo që tha profesor Gzimi, do duke u rritur numri i të moshuarve, rriten edhe problematikat kostot shëndetësore, kostot sociale, për shkak të rritjes së jetë gjatësisë, sepse është kjo plagë e popullatës i përmendin, po do paradoksalisht, duke u rritur edhe le të themi trajtimi i sëmundjeve kronike që monitorohen më mirë, tani rrjedhimisht edhe jetë gjatësia mesatare e popullatës është rritur së tepërmi. Domethënë, ta themi edhe këtë gjë që është paralel me fenomenin e uljes së numrit të fëmijëve. Po sigurisht një shoqëri që nuk ripërtërihet detyrimisht, domethënë, do përjetojë atë stagnacionin e saj, do përjetojë, domethënë, dhe në statet më vëshme do përjetoj statin e vetmis. Por, unë do doja të fokusosha dhe të disa problematikat të tjera, do më që janë evidente, ndoshta në Gjirokastër nuk janë ka shumë evidente, por në Shqipëri janë evidente, qoftë problematika e abortit selektiv, veçanërisht për foshnjat femra, që ndoshta duhet këtë një qasje tjetër, po qoftë edhe problematikat e dhunës me bazë gjinore dhe kryesisht dhunës seksuale dhe të hasur të femrat, apo trafikimi tyre, sepse edhe këto kanë impact të rëndësishëm në uljen e numrit të linçmërisë. Do të thotë që sa më pak foshnja femra do kemi, do më të më pak vajza apo gra, do më të në të ardhme. Apo, një qimë me 109. Shumë e drejtë. Në qoftë se do kemi më shumë gra të dhunuara, qoftë nga pikpamja fizike apo seksuale, do kemi më pak lindje, apo në qoftë se do kemi gra dhe vajza më shumë të trafikuara, sigurisht që do kemi më pak lindje. Pra strategia duhet jetë më shumë se integruese se kaqsa po themi unë dhe profesori. Domethënë janë të gjitha, le të themi, indikatorë apo tregues të cilët në kompleksitet ndikojnë në mirëqenien tonë shëndetësore, por veçanërisht në mirëqenien seksuale dhe riprodhuese dhe rrjedhimisht në lindjen e numërit të linçmërisë së fëmijëve. Është qartë. Profesor, mund të shtoj diçka, Jo, me që jemi te kjo, zakonisht kur shoqëria plaket dhe kur numri i fëmijëve bie, do të thotë që duhet rinovuar shërbimet. Dhe ky është një anë tjetër e rëndësishme. Keni parasysh që është fjala që një pjesë e madhe e të moshuarve shkojnë edhe në shtëpitë të moshuarve për arsye të caktuara se mbeten të vetmuar. Dhe kjo nuk zgjidhet me institucione. Ne kemi nevojë tash për forma më dinamike shërbimi. Domethënë për shërbime mobile, për të shërbyer. Ne kemi të moshuar të cilët do mbeten vetëm, ata kanë shtëpi, kanë dhe pensionin. Po në fundit nuk kanë nevojë për diçka, për shërbime, kujt do t'u bëhet një gatim, t'u bëhet furnizimi me, t'u blien gjëra të tjera të tjera. Kështu që në bashki, për shembull Gjirokastra ka një shtëpi moshuarish, ka fat, sepse jo të gjithë qytetet kanë shtëpi moshuarish. Gjirokastra ka këtë fat, që do të thotë që ka një institucion që merr në mbrojtje ata të moshuar që mbeten në gjendje terminal, në gjendje si thua të vetmuar dhe trajtohen. Por ne kemi nevojë të ndërgrëm këto shërbimet e reja, shërbimet mobile, shërbimet sociale për të moshuarit, në mënyrë që t'u ofrohen atyre shërbimeve. Dhe për sa i përket çështjes së vetmisë, kjo është një prirje e përgjithshme që do ndodh dhe që do vazhdoj të thellohet akoma më shumë. Dhe marrja e masave për të ndihmuar me masa sociale është e domosdoshme. Bie fjala, ju duhet ta dini që rrjeti i shërbimeve sociale për të moshuarit sot në Shqipëri trajton rreth 500 të moshuar. Që nga Shkodra ku ka shtëpi të moshuar deri në Gjirokastër në Zotit Ahmeti janë gjithsej rreth 500 të moshuar. Përfshirë dhe qendrat komunitare dhe qendrat që janë në përbashki, qendrat ditore, sepse mendoj që një pjesë të moshuarve janë mirë në gjendjen e tyre, mund të lëvizin. Ata kanë nevojë të socializohen, pra duhet mendojmë për ngritjen e qendrave ditore ku ata të argëtohen, ku ata të kalojnë kohën, sepse në fund të fundit nëse nuk i kanë fëmijët, se i kanë emigracion dhe ata nuk mund të shkojnë pas fëmijëve të tyre, të paktën të kenë komunitetin e tyre ku të socializohen. Pra mendoj që është një tërësi reformash ky problemi që fillon nga materniteti ku lindin fëmijët dhe që mbyllet pastaj deri në varr ku ikin të moshuarit. Dhe shpresojmë që kjo kampanë alarmi të dëgjohet edhe nga autoritetet, nga ata që duhet të marrin masat e nevojshme pa qenë vonë. Është vonë aktualisht, po pa u thelluar më tej kjo situatë. Unë ju falenderoj shumë profesor dhe zoti Ahmeti që ishit në këtë bisedë për të shprehur mendimet tuaja për këtë problem. Falenderoj dhe zotin Ahmeti. Juve.